Këngëtari i njohur shqiptar Gent Prelvukaj feston sot ditëlindjen e tij të 40. Me këtë rast, Genci ka marrë urime të shumta nga miqt, familjarët dhe kolegët e tij. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz shqiptar. Një nga urimet e më të veçanta, Genci e ka pranuar nga partnerja e ti, këngëtarja e njohur shqiptare, Eni Koç. Eni Koç publikoi një fotografi të përbashkët të çiftit në Instagram, në mbishkrimin e së cilës zgjodhi fjalët më të mira për t'i uruar të dashurit të saj, 40 vjetorën. Urime ditëlindjen dashuri për burrin tim të mrekullueshëm, i cili asnjëherë nuk heziton të më mrekulloj. Ti je shoku im i ngushtë dhe dashuria ime e përjetshme. Të dua me gjithë zemrën time, Genc. Unë doja të japja diçka vërtet të mahnitshme për ditëlindje dhe pasaj kujtova që ti tashmë më ke mua. Shkroi Eni Koçi në Instagram.